Përshëndetje qitëve, tani në verë recetat e shpejta nuk të lodhin fare, e tildojt receta e ditës e sotme është një pec foliat e mbushur me kungull, djath dhe prosciut. Pa unë burko filloj me njërë nga puna, kam zirë petën sfoliat më parë që të shkrim, dhe tani do meremi me mbushjen. Në një tas do grim dikute 200 gram me kungull, unë kam kungull të madhë, por nëse do ishin nga to të veçli, do merja vetëm një kungull. Kjo është e për njom. Fillojmë të grim në rende, jo nga ana më e trashe rendes, por tek ajo e mezit, jo e vogla ku grim limoni, por tek ajo që ka një grirje pak më të trash se ajo. Pasi e grim kungullin me një lukë e shtypi, që të largoj ujin e tepër. Më mirë po përdor këtë shtypsen e purez së patateve dhe mbaroj punë më shpejt. E largojmë ujin, largojmë ujin nga tasi dhe po të kinë njëti tas, shtojmë kungullin e grirë. Vazhdojmë të shtojmë përbërësit e tjerë, këtu kam dikute 200 gram me prosciut, e kam marrë me feta, dhe e presim në kubik. Prihet më lehtë kështu dhe bëhet grirja më e mirë, kur është në feta. E bashkojmë prosciutën bashkë me kungullin, dhe përbërësi i tre dhe i fundit është vetëm djath. 70 lukë të gjelës me djath kashkaval të grirë, ose çdo lloj djathi tjetër që shkrin. Një përzierje të mirë nuk ka nevoj për kripë, pasi djathi ka mjaftushëm kripë edhe prosciutta ka kripë, ndaj nuk po i shtoj fare kripë. Këtu kam petën sfoliat, e nivelojmë pak me rullë, e presim në dy pjesë të barabarta, dhe tek njëra pjesë të shtoj mbushjen me kungull, djath dhe prosciut. Mund t'i bëni edhe më pak mbushje dhe mund të dali në forma edhe më të bukra. E palosim edhe pjesën e sipërme, e ndajmë sërish në tre pjesë. Edhe në këtë mënyrë dhe i kemi gati të gjitha pjesët e prera, i bëjmë një rotullim ose mund t'i mbyllim anët dhe t'i vendosim në një tavë në të cilën kam vendosur letër fure, por unë do t'i përdreth në këtë mënyrë pasi më pëlqen më shumë kur janë të përdredhura. I shtojmë vetëm pak vaj ulliri sipër dhe vetëm 20 minuta pjekje duan këto byreçka të vogla. Sa po i kemi nxjerrë nga furri, janë ende të ngrohta, vin aromë tepër e mirë, janë perfekte për të marrë në këtë periudhë vere edhe me vete në plazh, por edhe kur janë fëmijët në shkollë, pse mos t'ja u japi me vete në shkollë. Të dashur miq, këtu receta jonë përfundon, e thjeshtë, e shpejtë dhe ekonomike. Ju falenderoj që më ndiqni.